dy vetë tu bisedu, tha, njoni, tha, për ti tjetrit, hapre që obo, tha, o, loj, tha, temperaturë, tha, hiq, në tas jam, tha. Ishë renë u burë, tha. Renë? Tha, farë nervuze, tha, kjetin. Po bre vlo, tha, për me morë, po ore, kur renë i s'pon vjenë, vishë për grip, tha, po i pa renë.